Mirë, tani është rada për intervistën e ditës, ku si shpërmenda dhe pak më herët, në studio tëftuar kemi Arben Taravarin, kryetari Aliancës për Shqiptarët, ku krahu që drejtojt nga ju, zëti Taravari. Mirë se erdhët në Alsat. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesë. Zoti Taravari, a është gjuha Shqipe, gjuhë zyrtare, apo gjuhë e përkthyer në Maqedoninë e Veriut? Fatkeqësisht, ekziston ligj për gjuhën Shqipe, kjo është për gjuhët, për përdorimin e gjuhëve ashtu kufizohet, dhe unë dua për shqiptarët të sqarojmë. Domethënë, në kushtetutën e Republikës Socialiste të Maqedonisë të vitit 1974, neni kushtetues për përdorimin e gjuhëve qëndronte se gjuhë zyrtare në Republikën Socialiste të Maqedonisë janë gjuha maqedonase, gjuha shqipe dhe gjuha turke. Në situatën që jemi, zoti Taravari, gjuha shqipe është gjuhë zyrtare apo gjuhë e përkthyer? Dëgjoni, shumë bukur e tha zotri Kurti. Do dalim te deklarata e Kurtit, do e komentojmë atë deklaratë, po. Domethënë zyrtare është kur vetëm qëndrimin tuaj se të Kurtit të dëgjuam. Zyrtare është kur përdoret gjithandej dhe njësoj sikur gjuha maqedonase. Domethënë gjuha shqipe fatkeqësisht është gjuha të cilën e flasin vetëm 20% ose mbi popullatit se cila e banon mbi 20% në Republikën e Maqedonisë, kështu që nuk mund të thuhet se gjuha shqipe oficialisht apo zyrtarisht është gjuhë zyrtare në Republikën nuk, e Maqedonisë. Nuk besoj se jeni bërë më shumë politikan se sa mjek, zoti Taravari, e them këtë, pasin vitin 2018 ju vetë keni deklaruar apo keni publikuar se u miratua ligji që zyrtarizon gjuhën shqipe. Fotografinë regjia ju lutem nëse mund ta shohim ajo. Ju statusin në Facebook që e keni shkruar regjia ju lutem. Ky është komenti juaj më 15 mars të vitit 2018. Absolutisht po, do me thënë, egzistojnë 4 ligje për gjuhën shqipe. Për, veç zyrtarisht nuk mund të themi asnjë. Po flasim për këtë qartë. Që lidhet edhe me komentin tuaj po, normal, në vitin 2018 ne kemi sjell një ligj me të cilën avansohet përdorimi i gjuhës shqipe. Që nuk do të thotë, nuk mund të themi ne, ja, a mund të thoni ju se gjuha shqipe është zyrtare njësoj si kur gjuha maqedonase. Në statusin tuaj, këtu shkruani, dje u miratua ligje që zyrtarizon gjuhën shqipe. Nëse e kemi bë se është sjell ligji, është sjell ligji për përdorimin e gjuhës shqipe, me të cilën avansohet përdorimi i gjuhës shqipe. Pra, nuk mendoni njëjtë siç keni menduar në 2018. Unë përsëri qëndroj se ekziston ligj për përdorimin e gjuhës. Askush nuk e thot këtë. Jo, po ku nuk arritëm ne ta tërhekim 20% dhe fatkeqësisht partia në pushtet. Jo, ajo e gjeneron komplet krizën e përdorimit të gjuhës shqipe. Ne duhet të jemi të vetëdijshëm dhe kritik. Duhet ta themi hapur azi. Dhe këtë e kemi thënë vazhdimisht edhe kur bëheshin ndryshimet kushtetuese për Prespën në vitin 2019, jo rastësisht kemi kërkuar që të tërhiqet 20%, vetëm ashtu gjuha shqipe do të ishte e barabartë me gjuhën maqedonase. E përmendët deklaratën e Kurtit, dhe ajo është e ngjashme me të eksponenteve të koalicionit Blen. Zoti Taravari, po ju pyes direkt. A vërtet mendoni se ligji për gjuhët është në kundërshtim me kushtetutën? Nuk mendoj se ligji për përdorimin e gjuhëve është në kundërshtim me kushtetutën, vetëm se gabimi është në vitin 2019, kur qeveria BDI LSDM pranoi që ta dërgon në Komisionin e Venedikut. Në momentin që e dërguan, prej atje ne s'mund të ndikojmë atje. As ne, as partit që kanë qenë në pushtet, u sollën se kanë vëritje për 3 nene, për të cilët duhet të vendosë gjykata kushtetuese. Dhe këto 3 nene janë 3 dispozita të cilët kur nuk janë implementu fatkeqësisht. Dhe prej kur ne kemi nisur të zbatojmë për pikëmëri apo të shohim rekomandimet e Komisionit Venecias. Pastaj, zoti Taravari, Komisioni Venecias shqyrton ligje për pakicat, ndërsa ne shqiptarët këtu nuk kemi pakicë. Dhe të paktën mund t'ja thoni edhe Mickovskit, mund t'ja thoni edhe Dimitrievskit dhe kujdo tjetër. Ne ja kemi thënë dhe mund ta themi vazhdimisht, po ne nuk e kemi fajin që tashmë ka ankes apo ligji ka shkuar në gjykatën kushtetuese. Kush mund ta ndryshon këtë? Nuk janë prej sot. A mundemi ne, nismat janë prej 2019-ën, a mundemi ne ta ndryshojmë diçka? A mund ndryshojmë në këtë moment diçka? S'mund të ndryshosh. Nuk mund ndryshohet, po politikanët duhet të japin sinjale se si të veprojë. Se ne vetë deklarata që nenet janë kontestuese, nenet janë kundërshtime kushtetuese. Atëherë i bie që ndikohet në vendimin e gjykatës kushtetuese. Nuk është ashtu. Aty keni 3 gjykatës apo 2 shqiptar të cilët besoj se veç kanë treguar dhe kanë qenë mysafir në disa emisione debative dhe kanë thënë se ato nuk pajtohen që kjo të vendoset në rrugën e ditës, por këtu fatkeqësisht nuk gjetëm një mekanizëm
që vendimmarrja në gjykata, po posaçërisht në gjykatën kushtetuese, që të jetë që të marrin pjesë të dy etnit. Dhe tash do të Ahmetit i kujtohet mbas 22 vjetësh pushtet se edhe në këto organe vendimmarrëse, sidomos edhe në gjykatën kushtetuese, duhet që të dy etnit apo gjykatësit e të dy etnive me përkatësi të ndryshme etnike të marrin pjesë dhe të vendoset të me një farë konsenzuse. Situata është si është, zoti Taravari, me gjithë atë me deklaratat e kohëve të fundit i jepet sinjali në një farë forme edhe gjykatës kushtetuese se si të veprohet kush, për nismën. E kemi deklaratat e Mickovskit vazhdimisht që thotë problematike janë këto nene, ja e thoni ju e kemi rekomandimin e Komisionit të Venecias për nenet problematike, janë dispozita që nuk janë zbatuar. Duhet jemi shumë qartë për opinionin, jo për ne të dy. Jo, për opinionin, normal, se dhe këto pyetje janë interes të opinionit. Do me thamë, kush i trigeroj këto probleme në gjykatën kushtetuese? Unë disa ere kam thëmë, po përsëri e përsëris. Kush nga erdi Murat Sali, tjetë sot deputet i BDI-s? Ajo është deputet i BDI-s, nuk është deputet i partisë turke. Nuk është përfaqësues ndë një organizate jo qeveritare. Nuk ka ndë një organizim politik. Thjesht prej nga, nuk është antar i BDI-s. Nëse burimi është, po, nëse burimi thoni që është tek BDI-a, prej periudës së BDI-s. Po, ju garantoj... Se atëherë hapet kjo çështje me kaq pompozitet në periudën kur vëmë rodë dhe vlenja në pushtet. Jo, më thoni... Se kemi edhe shumë pyetje, zoti Taravari. A mund të jetë koincidencë që të gjitha problemet etnike në gjykatën kushtetuese të hapen në 50-60 ditët e parë të qeverisë së re? A është e rastësishme kjo? Nuk mund të jetë rastësi. Kush e trigeron dhe kush i nisë këto iniciativa, aty duhet të kërkojmë shkakun, etiologjin. Në qofë se e kërkoni etiologjin, ja une parashtu pjetje vezvete se në ljuve, për nga doli Murat Sali, deputeti Bëdis. Zoti Taravari, po flasë unë për aktualitetin, sepse, ja, do e pyes dhe një pyetje tjetër në këtë drejtim. Si ka mundësi që kolegët tuaj, ministra Maqedonas, punën e parë kur morën funksionet e tyre, zhduken, shipen nga faqet zyrtare në internet dhe në komunikatat për mediat. Pra, dërgojnë vetëm maqedonisht. Kemi rastin e Minçevit, kemi rastin e Mucunskit në ministrin e jashtme dhe disa ministri të tjera që nuk e respektojnë gjuhën shqipe as i gjuhë e përkthyer, e lere më diçka tjetër. Dhe ju nuk reagoni. Si ka mundësi një gjë tjetër? Jo gjitha ministrit, por disa ministri me ligj. Nuk thash gjitha, thash disa. Me ligjin që shumica. Me zyrtarizimin atë që zorëm si status të Facebookut, është para pa që ka dy agencione të cilët duhet të kontrollojnë zbatimin e gjuhës shqipe. Ju pse nuk reagoni, zoti Taravari? Po reagoni, si të reagoni? Si të reagoni? Nuk mund të shkojmë në diskutoni. Në ministri. Sepse u zhduk shqipja për një herë. Nuk është zhduk më një herë. Nuk është e vërtet. Kjo është opinioni të cilën tenton ta krijojë BDI. Jo, jo, nuk është BDI, sepse në kontekst të kësaj interviste nuk është. Jo, jo, nuk më intereson fare se çfarë mendon BDI-a. Me BDI-n mund të përplaseni jashtë studios. Kemi fakte, dhe Alsat ka raportuar. Ministrin e jashtme e hapim bashkë faqen. Do e shihni. Po jo, mund të jetë disa ministri, një ose dy ministri. Ju thoni jo. Po qartë. Është ministria e punëve të jashtme, është duke gjua shqipe. Minçevi çfarë tha? A pritni ne si policë të shkojmë edhe të intervenojmë në përgjithësi? Po detyra juaj është kërkoni llogari se pse. Ata ekzistojnë institucione. Jeni partner koalicioni. Ekzistojnë institucione. Institucionet duhet ta bëjnë punën e vet. Unë besoj se institucioni për zbatimin e gjuhës shqipe, agjencioni për zbatimin e gjuhës shqipe, do ta bëjë veten dhe në të gjitha ministrit dhe në të gjitha institucionet ku nuk zbatohet gjuha shqipe, duhet ta marrim dënimin të cilin e meritojnë. Të reagojë dhe inspektorati. Absolutisht. Një çështje tjetër, zoti Taravari, deputeti i partisë suaj, Riad Shaqiri, është shprehur se keni përgatitur projekt ligj për ish pjestarët e ushtrisë shlirimtare, apo dëmtuarit shqiptar nga konflikti i vitit 2001. Jeni në dieni për përmbajtjen e këti draft ligji? Normal që po, ka pas moti ide të cilën e kam pregaditur disa deputet tonë, e cila qëndron dhe e pret momentin kur duhet të implementohet, apo kur do jetë momentin për ta të propozohet edhe të kalon në procedurat parlamentare. A mund të na zbuloni zbarën e diçka nga përmbajtja? Në qofë se pritni që unë të di ligjën për menç, nuk e di, po për t'i pas të drejtat, analoge me atë që e kanë, apo ashtu ndjajshëm, si kur që e kanë branitelat, fatë këtë si zgjeri tash, asë një ligjë nuk është propozuar për 22 vjetë për ish veteranët e UÇK-s, tash më ka një propozim ligjë, i cili e theme ende nuk është procesuar, dhe e presim momentin kur
Kur ta procesoni? Jeni konsultuar për këtë ligj me partnerët e koalicionit, vlen me liderët e tyre, keni hapur këtë çështje? Absolutisht, së bashku e kemi biseduar dhe së bashku keni. Ju pyes sepse kur shoqëria bëri ju pyes këtë sepse kur shoqëria bëri deklaratën, gazetarët pyetën edhe zëvendës kryeministrin Mexhiti, por ai tha të pyetë deputeti për detajet. Tash si ta kuptojmë ne këtë? Pavarësisht ne e kemi pasur propozim ligjin, sikur propozim ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Jo e shifni se sot... Të dalë të ligji? Po, jo, ekziston sot në pytën bëdris, para 4 javë është këtën se për 3 javë, kaloi 1 javë më shumë, pse nuk e zbatoni, pse nuk e nëzirë një ligjin, ligji është në komision... Pas kanë gabuar atat bëdris, se nuk është para 4 javë, është para 2 javë, zëvendës kërë ministri nga rada të ashës Arben Fetaj, në këtë studio, pra me 27 shtator, u shpres e ligji për përfaqësim të drejtë, do tjetë javën e ardhshme. Do të që atëherë, javën e ashme, pas taj doli Snopqe dhe tha pas 5 javë, shi më pas Ria Qaqiri dalë dhe të deri e fundë të vitit. Ekspertët janë duke punuar, tre mbledhje ka pasur, ne kërkëm që të ketë konsenzus të gjërë, pasi të kemi brenda koalicionit një farë pajtueshmërie për ligjen, do të alishëm edhe në partit tjera të kenë ligjen për përfaqësim të drejtë. Kur do jetë gati? Ligji. Ajo, në qëmë se pritni që... Koordinim, sepse njëri thotë ndryshe, tjetëri thotë ndryshe. Jo, kjo është e vërtetë. Unë ju them se kryeministri doli, tha se ka grupe punuese. Jo, ku do jetë ligji gati? Po, duhet të pytni atë komisione u thejtë zëvendës kryeministri Arben Fetaj, duhet të ulemi me Arben Fetaj. Po, sepse për atë ju thash dhe kemi tre deklarata ndryshme. Një javë, 5 javë, deri për vitit. Abe, të gjoni, e thash edhe në parlament sot. Zotëri Ahmeti rrugën Blac Shkupe ka premtuar në vitin 2008. Sot jemi viti 2024, 16 vjetë në basa saj, asë kush prej gazetarve nuk doli njerë të pyet Zotri Ahmetin, që e një vonu ka që për në këtë rrug. Êshtë pyet, kur ka qenë të studia, është pyetur në gjitha pyetet. Janë në pyetje disa javë. Po shpresoj që edhe ligji mos të vonuaj taqë. Ja, asë pap, unë jam i sigur, sepse përfaqësimi drejtë dhe adekuat është kategori kushtetuese. Çdo gjë që është kategori kushtetuese, pa tjetër të implementohet me një lloj ligji i cili duhet të përgatitet dhe natyrisht pasi që shumica në parlament apo qeveria duhet të ketë një dakordsi mes partnerëve të koalicionit, po jo vetëm mes partnerëve të koalicionit, besoj se na duhet një dakordsi edhe më të gjerë, një konsenzus më të gjerë. Nuk do ta kishim këtë situatë nëse ju nuk pranoni të heqjen e balancuesit para se të zbuloni mekanizmin të ri, sepse në programin e qeverisë theksohet heqja e këtij instrumenti. A kush e hoqi balansusi? Nuk do hiqë është e gjukata kushtetuese, po praktem që mos tishin sinjalet prapë, sepse ishte në programin e VMRO DPMN-s para se të shëndrohe edhe në program qeveritar. Vetëm se di... Heqe e balansuesi tishtë... Vetëm se di pse e bëni këtë huti, se ne e kemi thënë publikisht, se kemi dakordësi, prej mbledhjes së dytë vlen VMRO DPMN-e, për formimin e qeveris, se jemi dakord që balansusi jo të hejtë. Të zavëncot. Të zavëncot, por para prakish të pregadisim ligjim për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, e mandej në momentin që e kemi ligjin gati, atër të tërheqim balansusin. Po balansusin nuk e ka ek as VMRO-ja, as qeveria, po e ka sjell vendimin gjykata kushtetuese, e cila e ka pas atë lëndë në sirtar 3-4 vjetë dhe nuk e ka shqyrtu. Dhe pra për një herë erdhët ju në pushtet dhe gjukata kushtetuese shqyrtan. Ne e kontrolojmë gjukatën kushtetuese. Jo, nuk ashe kontrolojmë, po jepni sinjale se si të veprohet me deklarata tila. A jepni sinjale? Nuk është e vërtet as pak, do me thënë e kemi thëmë publikisht, para se të diskuton gjukata kushtetuese, se kemi një farë dhe akordimi, se para duhet të silet ligji, e pas ne të tërhiqet balansusi, mekanizmi i cili quhet balansus, po fatkeqësisht gjykata kushtetuese vendosi ashtu dhe s'ke çfarë bën. Kur është vendim gjykate, ne mund vetëm ta përshpejtojmë ligjin dhe ta nxjerrim sa më shpejt të vijë në parlament dhe të votohet dhe të zbatohet. Jemi shumë ngushtë me kohën, kemi dhe shumë pyetje tjera, zoti Taravari, keni thënë disa herë se nëse nuk ka ndryshime kushtetuese deri në fund të vitit do ta shqyrtoni pjesëmarrjen në qeveri. Do të ketë ndryshime kushtetuese deri në fund të vitit, deri në fund të zgjedhjeve. Unë vazhdoj të besoj se shihni fillimi i ndryshimeve kushtetuese mund të ndodhë para vitit të ri. Nuk them se 100% ndodhen kjo, se të kishim kështu sinjale prej tash ose prej para një muaj ju kishim thënë. Me të drejtë, zotri Mickovski kërkon një farë garance, po shof nga dishmërit e aji për të filluar sa më shpejt ndryshimet kushtetuese, por nga ana tjetër,
kërkon një farë garance prej Sofjes, Brukselit apo Washingtonit që ky do të jetë kusht i fundit, që mos jemi si në situatë edhe 2018-ën e bën fotën në avion, 2019-ën mbajtëm pres konferencë, i filluam negociata, 2020-ën dhe erdhëm në situatë që ende se kemi filluar. Tani nuk dihet nëse do bëjnë ndryshimet kushtetuese ose jo deri në fund të vitit. Duhet të fillojnë bëjnë ndryshimet kushtetuese. Nëse procedura ka filluar, do të thotë nëse nuk ndodhin ndryshimet kushtetuese deri atëherë, zoti Taravari, do dilni nga qeveri? Nuk e kemi diskutuar këtë, po e presim vitin e ri, atëherë bëjnë 6 muaj qeveri, në qoftë se nuk fillojnë ndryshimet kushtetuese, se nuk mund të mbarojnë për 30 ditë, për 40 ditë, po duhet periudhë sa 70-80 ditë. Unë jam vazhdoj të jem shumë optimist, duke i ditë të gjitha rrethanat, duke i pas të gjitha informatat çfarë ndodh në prapaskenë. Unë jam optimist se Maqedonia duhet ti fillon ndryshimet kushtetuese para vitit të ri. Po e shohim. Duhet ti përmbyll në një farë forme. Zoti Taravari, si ka mundësi që të mos u pengoj pjesëmarrja e Pasko Kuzmanit në prezantimin e artefakteve të gjetura në Koroshisht të Strugës, kur dihet se ai është i dënuar për kriminalitet me artefakte? Flasim për shkencë, për arkeologji, dhe unë kam biseduar me Ministrin e Kulturës, bëhet fjalë për relikte të shekullit 6 apo 7 para erës. Po, ishte Ministri i Kulturës dhe folëm në këtë studio për këtë çështje, po ishte ideja për Pasko Kuzmanin pjesëmarrja, si ka mundësi të mos ju pengoj, ju pyes sepse në një konferencë shtypi pak ditë më parë dolën 3 deputetët e Vlenit, më konkretisht që të 3 deputet të AS-s suaj dhe thanë se nuk pengon që Kuzman merr pjesë në gërmimet arkeologjike dhe pse dihet se kush është Pasko Kuzman. Dëgjoni, në qoftë se është ekspert për atë lëmi, unë flas për punë shkencore, ma nuk flasim për punë politike. Këto janë shkencë e cila duhet të hulumtohet dhe të tregojnë fakte shkencore. Për mu personalisht, unë asë e njofë Pasko Kuzmanin, vetëm kam dëgju se ka pas do skandale, po skandale nuk kanë qenë për fakte shkencore, me sa e di për keq përdorime tjera. Që të lidhura me artefaktet. Zoti Taravari, ja, do me thanë... Jo se ka pas interpretime të gabueshme, për këtë nuk e di, mund se edhe ashtu ka pas, unë e di se ka pas keq përdorime për shitje të disa artefakteve. Dhe kjo nuk pengon që ajo është atje, me përgërmime. Dhe seriozisht e mendoni këtë? Në qofë se pytni mu, unë i kisha caktuar ekspertët më të mirë në atë lëmi. Jo, për Pasko Kuzmanin po flasim, sepse jo rastisht e përmendë ishin 3 deputetët tuaj që dolën në konferencë për shtyp. Shkencore që i cakton Ministria e Shëndetësisë, aty njerëzit i cakton Ministri i Shëndetësisë. A keni koordinim me Vlenin për këtë deklaratë që dolët në kuvend në një farë forme kur tha që nuk pengon fare Pasko Kuzmanin? Nuk kam informat të sakt, po besoj se grupi deputetëve të Vlenit janë super të koordinuar. Besoj se janë të koordinuar, po nuk kam pyet praktikisht për këtë presë. Sepse në konferencë për shtyp ishin vetëm 3 deputetët. Besoj se për shumicën e gjërave, grupi parlamentar i Vlenit është super i koordinuar. Do të thotë që edhe për këtë... Besoj se po, se si kam pyet për këtë presë konferencë. Kështu që mendoj se për të gjitha presë konferencët, me lartë po është janë të koordinuar. Shkurt, kam dhe dy pyetje, nëse Vlenit do të bëjë një parti, do doni të ishit lider i saj? Asë që e kam menduar, e kemi biseduar këtë, po këtë teme kemi lënë bas zgjedhjeve lokale. Do të pranoni të ishte lider i Vlenit, ndonjë një nga lider dhe partive tjera të koalicionit shqiptar në pushtet? Për cilët parti? Do të pranoni që në dikush nga liderët tjerë tjetë kryetari Vlenit? Asë që e kemi menduar, që kemi biseduar, e kemi biseduar si teme, e kemi hapur, edhe kemi menduar se deri në zgjedhje lokale duhet çdo parti të zhvillohet. Në qoftë se Alianca është e fuqishme, Beca është e fuqishme, LDE është e fuqishme, Alternativa është e fuqishme, Vleni është më i fuqishëm. Gostivari i pari do të kandidoni, rikandidoni në Gostivar për qeni pari? Jo, e kam thënë moti se asë se kam dërmen. Jo. Atë që ishin 2 mandate janë shumë. Zotë Taravari, ju falenderoj që ishit sonte në Alsat. Dhe premtimi im është që do t'ju kemi sërish në këtë studio, por në cilësinë e Ministrit të Shëndetësisë për të folur për problemet e shumta që janë atje për shëndetësinë që ka probleme, kemi parë kohëve të fundit, klinikat, e kështu me radhë, por do e mbaj premtimin që të kemi një intervistë tjetër, se nuk dua të komentoj për premtimet e politikanëve. Pa tjetër, në çdo kohë kur të mendoni se ka nevojë për të biseduar për çështje shëndetësore në shtet, këtu jemi. Faleminderit shumë, zoti Taravari, që ishit sonte në sat. Faleminderit për mundësinë.